Pra këtë zgjedhjeve parlamentare të 18 qershorit, gjendja civile në bashkinë e Pogradecit ka nisur punën për pastrimin e listave zgjedhore. Prej disa javësh, ato janë publikuar në institucionet publike në çdo lagje, ndërsa çdo muaj bëhet edhe përditësimi i tyre deri në nxjerrjen e listave përfundimtare. Listat paraprake nxirren me qëllim që votuesit të kontrollojnë emrin e tyre, nëse e kanë apo jo, dhe nëse jo të japin të dhënat e sakta pranë kësaj zyre. Gjithashtu, verifikimet bën edhe për personat që mund të kenë ndruar jetë dhe që duhet të hiqen nga këto lista. Puna për pastrimin dhe përditësimin e këtyre listave do të vijojë deri në listën përfundimtare, ndërsa vetëm në qytetin e Pogradecit në zgjedhjet e 18 qershorit kanë të drejtë vote mbi 31.000 qytetarë. Po, tashmë janë afishuar listat e zgjedhësve. Këto janë listat paraprake të cilat janë publikuar në mënyrë që të gjithë votuesit të shikojnë emrin e tyre në për lista dhe nëse konstatojnë ndonjë paregullësi qoftë në adresë apo në vendosjen e qendrës së votimit, mund të vinë të bëjnë kërkesë për ta korrigjuar atë dhe të vendosen në qendrën më të afërt ku ata banojnë. Këto janë listat e para, do të përsëriten në çdo muaj, periodikisht në datën 4 janë të publikuara. Gjatë kësaj kohë ne bëjmë përditësimin e tyre, duke filluar nga veprimet me martesat për vajzat apo djemt që lëvizin, me transferimet nga një vend banimi në një tjetër, apo dhe për personat që ndrojnë jetë dhe i largojmë nga këto lista. Familjarët e të cilve e din që kanë vdekur dhe s'kanë bërë veprimet për që regjistrimin e tyre, duhet dhe kanë ju bëjë dhe apel një kohësisht të vinë të bëjnë që regjistrimin, sepse nuk është mirë të figuroj një person kur ai realisht nuk jeton. Sigurisht, listat përfundimtare janë të sakta, edhe këto lista paraprake që kanë dalë momentalisht janë shumë të sakta. Thjesht, këtu pasaktësia që ndron të adresa e në një personit që është zvendosur nga një lagje në një tjetër dhe mund të vi të na thotë ne këtu, ta publikoj atë adresën e vetë dhe ne t'ja regjistrojmë si pas asaj faktike si ka. Ne kemi 24 qendra votimi në tërë qytetin, si bashki, njësi administrative e Pogradecit. Në këto 24 qendra votimi votojnë 31.620 votues.